Nga njëra, Lediana del me arusha dhe shpreh fraza dashurie, ndërsa me Vlanit i mbyllet Instagrami. Ditë vështira po kalon me Vlan Shaba duke u përpjekur me ritme të mëdha që të rimar Instagramin e tij, ku disa persona janë mbyllën dhe ai nuk ja doli dot mban. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por edhe pse për të ishin ditë vështira, nga ana e Ledianos nuk ishte vënë re fare ky detaj, por ajo ka vazhduar jetën normalisht me rrjetet e saj sociale duke postuar ato çfarë i interesojnë dhe asgjë në lidhje me fatkeqësinë që i ka ndodhur me Vlanit. Në të vërtetë, Ledianos nuk i intereson fare se çfarë ndodh në jetën e tij, apo nuk do që të dalë i hapur sepse ka frikë se sërish ndjekësit do ta fumbojnë. Ne vetëm kaq informacione kemi, por shpresojmë që diçka mes tyre të ndodhë një herë mirë, duke parë që statuset e tyre me fraza dashurie pothuajse ndodhin çdo ditë.